Atëherë, me 2 ditë në ndajnë nga ajo që do t'jetë një val e pa precedent dyndje të qytetarëve shqiptar në bulevardin Dëshmorët e Kombit për ta shkuar nga themelet kalpsirën që ka mbush zyrat e kryeministrisë sot. T'jeni të bindur që qytetarë shqiptar në çdo qytet të Shqipërisë, në çdo fshat të Shqipërisë i janë përgjigj fuqishëm thirrjes së Partisë Demokratike për të mbledhur me datë 16 përpara kryeministrisë për të shprehur revoltën e tyre për situatën katastrofike ku gjendet vendi. Jam i bindur që Shkodra do të jetë padyshim në balë të kësaj proteste, do të zënë vendin kryesor, ashtu siç i takon, ashtu siç i ka bërë gjithmonë, kundra papërgjegjshmërisë, kundra krimit organizuar në pushtet, kundra varfërisë ekstreme, kundra futjes dorës në xhep ndaj qytetarëve shqiptar nga kjo bandë kriminale që sot drejton vendin, për t'i rikthyer një herë mirë shpresën e humbur qytetarëve të Shqipërisë dhe në veçanti rinisë. Unë dëshiroj t'i bëj thirrje me këtë rast çdo qytetari, jo vetëm demokratëve të Shkodrës, jo vetëm qytetarëve të thjeshtë, por tashmë edhe socialistëve të ndershëm, të cilët nuk i lidh asgjë me këtë bandë kriminale që sot drejton Partinë Socialiste dhe qeverinë shqiptare me emrin Rilindje, na bashkohet për t'i zhduk një orë më parë nga zyrat e uzurpuara me parat e drogës dhe me mbështetjen e krimit të organizuar, për ta rikthyer vendin në shinat e normalitetit, në shinat e shtetit ligjor, në shinat e respektit të dinjitetit njerëzor për çdo qytetar shqiptar. Sot për sot, të respektuarit, të mbështeturit janë krimi dhe kriminalët. T'ia kthejmë shtetin shqiptar qytetarëve shqiptar. Kjo është thirrja ime. Me datë 16 ditën e shtunë në ora 11 do të jenë përballë 2 modele krejt të ndryshme, krejt të kundërta. Modeli i së keqës, ai që e gjen vendin tek bandat kriminale, të Abdyleve me shok, dhe kërkojnë mbështetjen e tyre për të ardhur në pushtet dhe për ta marrë pushtetin nëpërmjet mbështetjes, kërcënimit, intimidimit, por edhe mbështetjes financiare nga parat e pistat të drogës dhe trafiqeve të ndryshme, dhe modeli tjetër që ofron Partia Demokratike dhe opozita shqiptare, i bazuar mbi vlerat e demokracisë, mbi vlerat e tregut lirë, e lirisë qytetarëve, e shtetit në funksion të qytetarëve të vetë, në mbështetje të tyre, dhe duke i shpalos njëkohësisht edhe një program të mirë studiuar ekonomik, me alternativa konkrete, me propozime konkrete të mbështetura fuqimisht nga aleatët tanë perëndimor, europian dhe padyshim edhe ato amerikanë. Është një protestë që do të zgjasë disa orë, një protestë që jeni të gatshëm të qëndroni më shumë se një ditë, si është skenari? Ka disa skenare që po analizohen, por një gjë është e sigurt. Është një protestë e cila do të drejtohet dhe do të marrin drejtim nga qytetarët shqiptar, nga vullneti i tyre. Një gjë është e sigurt, nga takimet tona në çdo vend të Shqipërisë, me çdo qytetar të Shqipërisë. Jo pa qëllim e them, jo vetëm me demokrat, por me qytetar të thjesht, madje në shumicën e rasteve edhe me socialist, ndihet nevoja absolute për ndryshim të kësaj situate katastrofale ku po rrotulliset vendi. Në këtë kontekst, mendoj që ditën e shtunë situatën do ta drejtojnë ato, të gjitha skenaret do t'i vendosin qytetarët e lirë atë ditë në shesh, dhe sigurisht që Partia Demokratike, strukturat e saj dhe funksionarët e saj do t'jenë në mbështetje të plotë të alternativave apo të skenarëve të mundshëm
të zgjedhur nga qytetarët e lirë. Keni edhe një përgjigje të fundit, ndoshta për policinë është shprehur përmes një komunikati që persona me precedent penal apo të inkriminuar mund të jenë pjesë e protestës dhe synojnë destabilitetin e vendit. Kjo është një tentativë e rëndom tashmë e dëshpëruar nga qeveria dhe strukturat e saj për të tentuar të intimidojnë dhe tremin pjesëmarrësit në protestën e datës 16 shkurt. Është komplet e dështuar. Nuk ka absolutisht asnjë arsye për të trem qytetarët shqiptar për të marrë pjesë në atë protestë, përkundrazi. Ka 1 milion arsye për të dhënë fund modeleve të tilla të shëmtuara, të cilat kërkojnë të intimidojnë, të kërcënojnë qytetarët e lirë për një drejt normale të protestës, siç është protesta, dhe për t'i thënë mjaft ma lidhjes së politikës me krimin organizuar, me trafiqet e ndryshme, për t'i thënë mjaft ma politikës kundra qytetarëve dhe mbështetjet gjithmonë të krimit dhe oligarkëve rreth saj. Unë mendoj që nuk ka qytetar shqiptar, dhe sidomos ato shkodran që të mos e kuptoj që kjo ishte thjesht dhe vetëm një tentativë dëshpëruar tashmë nga strukturat e qeverisë. Është e turpshme, e komplet e papërgjeshme, por t'jeni të bindur që nuk funksionon, t'jeni të bindur që do t'jenë qytetarët ato që do t'i japin përgjigjen e merituar modeleve të tilla të dështuara komplet. Faleminderit.